Gjithçka e ka ndodhur me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili është paraqitur në SPAK, siç u thash, për akuzën për shpifje që ka bërë Veliaj sipas kreut të Partisë Demokratike në tre raste gjatë periudhës kur Veliaj drejtonte fushatën e Partisë Socialiste në Tiranë për zgjedhjet e 25 prillit. Në këto momente në fakt unë do doja të përshëndesja, kam në një lidhje direkte zotin Fatbart Kadilli. Ju përshëndes dhe faleminderit që jeni pjesë e programit. Faleminderit për ftesën. Për ta sqaruar edhe për ata që na ndjekin, ju ndodheni në selinë e Partisë Demokratike, në pjesën e jashtme të saj. Unë ju falenderoj vërtet shumë që pranuat jeni pjesë e programit për të folur në fakt për një çështje sa delikate, aq edhe realisht që duhet dëgjuar edhe opinioni juaj. Ka të bëjë me raportin final të OSBE-o Dirit, ku duket se është lexuar ndryshe nga të gjithë. Siç ndodh zakonisht në Shqipëri, është lexuar ndryshe nga Partia Socialiste, ndryshe nga Partia Demokratike, por brenda Partisë Demokratike kemi lexim ndryshe mes palëve, pra ndryshe lexon Basha dhe diçka më ndryshe qarku i Korçës. Ndaj do doja të dija si e lexuat ju atë raport final të OSBE Dirit. Siç e tha dhe vetë, raportet në Shqipëri është bërë tashmë traditë që lexojnë secila palë vetëm atë pjesë që i intereson. Është një kulturë politike që nuk shërben, është një kulturë politike që normalisht duhet marrë fund, raporti evidenton problematikë, dhe problematika duhet adresuar. Nuk shoh asnjë arsye që pse qeveritë janë të gëzuara për një lavdërim tek tuk dhe harrojnë gjithmonë, majorancat harrojnë pjesën e vërejtjeve që kanë raportet. Dhe ky raport ka shumë vërejtje, konstaton dhe pohon të gjitha akuzat që kanë ngritur opozita gjatë periudhës së zgjedhjeve, madje edhe në fazën përgatitore të zgjedhjeve. Po e nis me ndryshimin e njëanshëm të kushtetutës që shkaktoi edhe ndryshimin e njëanshëm të kodit zgjedhor. Nga viti 2001 ne gjithmonë zgjedhjet i kemi bërë me një mirëkuptim bipartizan të dy palëve. Ky u shkel nga Rama dhe kjo evidentohet në raport, por pohon në raporti këtë kapërcim të aspektit moral në barazinë e zgjedhjeve. Gjërat më të rëndësishme që adreson raporti dhe nuk e di pse shpesh kanë shpëtuar dhe nga vëmendje e palës tonë që denoncon, është çështja e të dhënave personale që janë përdorur, sepse rekomandimi i dytë i raportit, që është rekomandimi i parë me peshë, se i parë është shumë i përgjithshëm për standardet, thot garantimi i fshehtësisë së votës. Dhe me këtë ka parasysh eksakt atë çfarë ka ndodhur. Qytetarët, të dhënat e qytetarëve janë transferuar tek administrata elektorale e Partisë Socialiste. Njerëzit e Partisë Socialiste kishin të dhëna personale që nuk duhet i kenë të qytetarëve shqiptarë. Jo thjesht anësinë politike, por edhe të dhëna të tjera të ndjeshme. Kjo është shkelje jo vetëm për zgjedhjet, por kjo është shkelje e privatësisë. Dhe janë çështje që nuk mundet jo vetëm ta bëjnë të gëzuar një majorancë, por normalisht do ta bëjnë të turpruar dhe një opozitë do ta bëjnë edhe më luftarake. Kjo sa i përket raportit e thënë me fjalë të thjeshta, qëndrimi im ka qenë ky. Të gjitha gjërat që ne kemi ngritur janë pohuar, mund të mblidhen një pohim të vetëm. Edi Rama e ka të pamundur që të menaxhojë dhe të drejtojë sa është në pushtet zgjedhje të lira të ndershme dhe të barabarta. Më ka bërë përshtypje pas raportit final të OSBE Dirit, pati një konferencë për mediat nga kreu i demokratëve, zoti Basha. A i pranoj të fliste sigurisht vetëm për raportin, për asnjë lloj çështje tjetër, por mbi të gjitha nuk u ndal në asnjë moment të fliste për një pikë që flitej në fakt në raport, siç ishte struktura për mbrojtjen e votës. Ju bëri përshtypje? E thashë vetëm parë që secila palë lexon gjërat që i interesojnë dhe kjo unë dua të shkëputemi përfundimisht nga kjo lloj kulture, por është një simetri që vendoset nga pesha e forcës dhe pushtetit. Në qoftë se pushteti injoron çdo pjesë i takon vetës dhe thekson vetëm atë pjesë që mund të takojë palës tjetër, kjo e bën edhe palën tjetër për simetri të shkojë nga mbrapa. Jam i shqetësuar në radhë parë për ato që janë gjërat më të rëndësishme që ngre raporti. Faktin që përdoren mjetet e pushtetit, fakti që përdoret presioni mbi administratën, përhapja e gjëre shitblerjes votës. Të gjitha këto shkaktojnë padyshim trysni mbi opozitën dhe rrugët e zgjidhjes opozitës në njëherë mund të jenë edhe më të panatyrshme se sa janë për një forcë politike. Por, të mos mbetemi vetëm tek konstatimet. Raportet për mua janë të rëndësishme dhe duhen adresuar problematikat që ngren. Gjëja më e rëndë që ndodhë në raporte është që ne besojmë si opozitë që raporti duhet na jep të drejtë dhe kaq. Kjo duhet na çojë drejt një lufte reale për të përmirësuar sa standardet dhe lishmërinë zgjedhore për zgjedhjet që vijnë.
Ndërkohë, paralel me këtë, detyrimi moral më i madh që ka opozita është që të ngrejë frymë, sepse raporti dhe shkeljet që evidentohen, pohohen në raport, nuk të bëjnë fitues vetvetëshëm. Raporti vlen për të demaskuar pamundësinë e bërjes zgjedhjeve nga Edi Rama, dëmtimin e demokracisë që bën Edi Rama duke prekur zgjedhjet, por nga ana tjetër, ajo që ne na takon si opozitë është të ngrem frymën tonë që të bëhemi fitues, të ngrem presionin qytetar që masivi i votave të ka përzej çdo lloj zullumi edhe të atyre që menaxhojnë zgjedhjet. Ktu përfshihet çdo lloj rruge e lishme që duhet ndjek opozita, qoftë për zgjedhjet, qoftë për krijimin e një fryme dhe një forcë, energjie të fortë politike dhe momenti të fortë politik. Zoti Kadili, do të bashkëpunoni me Zotin Basha për të përballur me Ramën në vitet në vim? Unë jam në opozit me Zotin Rama, jo sot, për që nga dita i Zotin Rama ka hyrë në politikë, sepse i përkasim frymëve të ndrytë. Me Zotin Rama, thash, okay, që nga dita okay. Që ka hyrë në politikë, Zotin Rama kemi qenë në pozicione krejtë ndryshme. Kujtoj që kam qenë pjesë e ekipit të Zotit Mustafaj në përballjen e parë elektorale që ka pas Zotin Rama, për bashkinë e Tiranës, dhe që atëherë gjithmonë kemi qenë përballë me njëri tjetrin. Ndërsa Zoti Basha është kryetari i partisë ku unë militoj që nga dita e parë që kjo parti është ka filluar aktivitetin politik, kështu që nuk kam ndarje me Zotin Basha. Mund të kemi ndarje në opinione, mund të kemi besime të ndryshme se si dhe ide të ndryshme se si organizohet dhe funksionon partia. Mënyrën e sjelljes politike mund ta kemi krejt të ndryshme, qasjen se si duhet ndërtuar një opozitë e re mund ta kemi të ndryshme, por kundërshtari është Rama. Rama është ai që po cenon zgjedhjet, nuk është Basha. Rama është ai që po demoralizon edhe rinin shqiptare. Ju kishit në pikë të emisionit për të diskutuar pak më mbrapa për emigrimin e minorenve. Jemi vendi i tretë nga fundi, vetëm për kaq, vetëm për këtë të dhënë. Çdo kush në Shqipëri do duhet të ishte në opozitë me këtë qeveri. Por në të njëjtën kohë kjo nuk më pengon. Të qenit kundër Ramës nuk më pengon që të jem të jem gjithmonë i angazhuar për të bërë një opozitë më të fortë dhe këtë opozitë më të fortë do duhet ta bëj duke krijuar sa më shumë alternativë opozitarizmi, duke thënë thjesht, nuk ka monopol për të bërë opozitë. Nuk e ka këtë monopol as kryetari i Partisë Demokratike, as forumet e Partisë Demokratike. Çdo kush që do të bëjë opozitë ka mjaftueshëm arsye për të bërë opozitë, mjafton të rrej përsëris atë të dhënë statistikore që minorenët shqiptar janë numri 3 për nga që aplikojnë për azil apo për të emigruar për shtetësi në Europë, për të ikur nga Shqipëria. Mjafton kjo dhën që gjithkusht jetë në opozitë me këtë qeveri, natyrisht çdo kush merr vendimin e tij. Ti jesh në opozitë është vendim personal. Nuk është fakti se i përket një partie apo një partie tjetër, një ideologji apo një ideologji tjetër. Unë jam vendosur në opozitë me këtë forcë politike që qeverisë vendin prej 8 vjetësh dhe do ta bëj këtë gjë pavarësisht funksioneve, karrierës dhe instrumentave që do kemë në dorë. Asgjë nuk të pengon. Thuhet shprehje e urtë e vjetër që rrugët e Perëndisë janë të pafundme, në demokraci rrugët politike janë gjithashtu të pafundme. Keni biseduar me Zotin Basha pas periudhës kur kandiduat për Ballti? Keni mundur të ndani mendimet tuaja? Në çdo mbledhje të kryesisë kemi ballafaquar opinionet tona, kemi debatuar, nuk kemi marrë vesh dukshëm, po të ishim marrë vesh do ishim në tjera terma sot. Por jam i bindur që nuk është e rëndësishme nëse unë merrem vesh me të dhe ai me mua, e rëndësishme është çfarë bëjmë secili prej nesh për ta ngritur Partinë Demokratike. Unë kam bërë detyrën time, kam shpallur një manifest politik për ngritjen e Partisë Demokratike. Në këtë manifest shpallën disa parime të rëndësishme politike. Një kulturë e re politike, një gjuhë e re politike, një orientim i forcës tonë politike drejt modelit perëndimor. Një parti që të jetë më madhe se kryetari, një parti që tjetë me madhe se vetvetja, një parti që tjetë e vërtet në kauzat dhe luftën që bënë, tjetë frymëzuese, tjetë një lëvizje popullore dhe që beteja të ketë programore dhe jo rastësore aksidentale. Kjo është ajo që unë kërkoj nga Partia Demokratike. Dhe do t'jap vetë shembullin se si bëhet, bashkë me shumë të tjerë që besojnë një lloj si unë, që opozita nuk është ekskluzivitet i kryetarit të partisë, as i atyre që janë në parlament, as i atyre që janë thjesht në forume drejtuese të partisë në qendër apo në deg. Çdo kush është i ftuar të bëjë opozitë. Unë një nga propozimet që kisha ishte fleksibiliteti i strukturave tona. Kjo është ajo që do të provohet më shumë se sa të zot jemi, se cili nga ne që flasim për të bërë opozitë, për të prodhuar argument politik, për të ofertuar alternativë opozitare, për të frymëzuar opozitë. Kjo është gara jonë. Gara ime me Bashën nuk ishte thjesht gara kush do drejtoj partinë. Gara është kush do ta bëjë më të fortë opozitën.
E kuptoj. Megjithatë do doja të dija në fakt opinionin tuaj dhe jam kurioze. Në shtator Partia Demokratike do të jetë në parlament. Në gjykimin tuaj çfarë duhet kërkoj me insistim Partia Demokratike? Çfarë kushtesh duhet vendosin ndaj qeverisë? Partia Demokratike ka përballë betejë të rëndësishme që do të kryej dhe nuk duhet lërë vakum në ato që janë betejë për të risjellë në funksionalitet institucionet e demokracisë. E para, unë i kam listuar në manifestin tim politik dhe kam kënaqësinë që dhe Zoti Basha një pjesë të tyre i përfshiu në fjalën e tij si betejë politike të partisë. E para, të kërkojmë rindarjen administrative territoriale të vendit, sepse kjo që kemi sot është një salamandër elektorale që i shërben Ramës për të marrë pushtet lokal dhe më pas si bazament për të përfituar avantazhet e pushtetit, që u evidentuan në raport, për të fituar pushtetin politik. E dyta, ribërja e kodit elektoral që sot për të garantuar edhe garusit, po edhe votusit. Sepse sistemi sotëm është bipartizan që garanton garusit, partit, ata që janë në garë. Nuk merret shumë me garancit për qytetarët. Dhe një nga gjërat që ishte rekomandimi dytë, ishte garantimi fshehtësisë të votës, dhe lirisë të votës për qytetarin. Dhe kjo është një gjë që duhet të adresojmë me kodin e ri elektoral. E treta, ribërja kushtetutës ose risjellja në balancë e kushtetutës. Ne sot kemi betejë parlament apo majorancë president, kemi betejë të ndryshme për institucionet tjera që prodhohen nga parlamenti, sepse nuk e kemi të balancuar pushtetin, nuk e kemi të ndarë. Unë them që balanca e pushteteve vjen kur forcohen pavarësitë e pushteteve. Kjo është një betejë e tretë për një kushtetutë eficiente që garanton pavarësinë e institucioneve. E katërta është rikthimi i demokracisë tek qytetari. Referendumi lokal dhe qendror duhet të jetë një garanci absolute eficiente, jo thjesht mbledhin firma dhe nuk bëhet kur një referendum. Të katërta këto Zoti Basha i kishte përfshirë, e pesta dhe që është më e rëndësishme për mua, që nuk ishte përfshirë dhe do ngulmoi të përfshihet në betejat politike të Partisë Demokratike, është fuqizimi i institucioneve të drejtësisë. Ne kemi një reformë drejtësie, e mirë e keqe ka 5 vjet që është miratuar dhe po funksionon, ne na duhet të jemi të qartë, ta themi qartë dhe ta shpallim me kurajo. Aleati më i mirë i opozitës në misionin e saj për të luftuar korrupsionin dhe krimin është drejtësia, institucionet e drejtësisë. Nuk luftohet korrupsioni dhe krimi me deklarata nga foltorja e PD-s, as me akuza që dalin nëpër parlament, luftohet me institucionet e drejtësisë. Nëse duam ta ndëshkojmë korrupsionin dhe krimin, është drejtësia. Dhe ne duhet ta inkurajojmë drejtësinë me moral, ta ushqejmë me moral të ri, me moralin ton, me moralin që duan qytetarët. Dhe të mos e presojmë me paragjykim, po ta presojmë me moral. Dhe të japim çdo lloj mbështetje të gjithanshme që të funksionojnë institucionet e drejtësisë. Të funksionojë SPAK-u, Byroja Kombëtare e Hetimit, gjykatat speciale dhe të vënë para përgjegjësisë çdo, përfshirë ata që janë nga familja jonë politike. Ju kuptoj. Unë dua t'ju falenderoj shumë për bisedën sot, zoti Kadilli. Faleminderit. Faleminderit juve.